Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga Hollandi Kap Gjumi, se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Së pari do të kemi mundësi që të njemi me titujt kryesor të gazetave për sot, jemi ditë e premte, data shënon 29 korrik për vitin 2022, pas do të komunikojmë për temën e ditës, problematikat dhe shqetësimet tuaja. Pasi në Shtypi nisim gazetën Panorama, si çdo mëngjes, kemi në ekran edhe zhvillimin kryesor. Shohim në këto momente me detaje, skandali, doganierët, ryshfete, 20.000 euro në javë. Akuzat për Genti Gazhelin, aparaturat e Bitcoin dalin si server të thjesht, kontejnerët me madhra kineze ikin ditën për diell. Çelje negociatave me Bashkimin Evropian, fest në kryeqytet, presidenti Begaj me mesazh për qytetarët të vetëdijshëm për vështirësitë. Rama, nga vendi më i prapambetur i kontinentit, sot të respektuar në arenën ndërkombëtare, është edhe një foto nga momenti koncertit pra ditën e djeshme në kryeqytet në sheshin Skënderbej. Shohim të tjera zhvillime, ditë e djeshme në fakt, ka përkuar egzaktësisht edhe me 100 vjetorin e marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, uron në gjuhën Shqipe 100 vjetë miqësi, një pishtar që po përcillet brez pas brezi. Mesazhi presidentit amerikan Joe Biden, forconi institucionet demokratike, luftoni korrupsionin dhe përmbushni udhëtimin evropian. Në foto është ambasadorja Yuri Kim gjatë video mesazhit presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës Joe Biden pra me rastin e 100 vjetorit marrëdhënieve Shqipëri-SBA, siç e theksova. Akuzat në parlament, eksperti, deputetët nuk zbatojnë kodin e etikës rreziku që u kanoset. Pensionet si rikthehen vitet e punës para 90-s, lista e ish kooperativave. Do ta vras me dorën time Enveri, Sheh Karbunara mu lut të falja Bahri Omarin, ajo është koka e një tradhtarje. Përballja me klerikun reaksionar në vitin 46, rubrika dosier në faqet 18-19 pasqyrohet në brendësitë të gazetës Panorama. Do të vijojmë këto momente së fundmi edhe me opinionet e ditës. Ditmir Bushati, ish ministri i punëve të jashtme, shkrua 100 vjet marrëdhënie me SBA-n, me SBA-t bekim për Shqipërinë. Nga akademika Anastas Angjeli mund të lexoni Shqipëria te portat e Evropës. Kjo ishin gjitha zhvillimet, materialet në gazetën Panorama, do të kemë si që njërë zhvendosemi me gazetën e radhës, do të dalemi në gazetën Tema. Jemi me gazetën Tema, shohim në foto kryesore janë Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, dje pra në momentin e mbritjes në Teatrin Operas dhe Baletit, gjatë aktivitetet që u zhvilluan me rast të 100 vjetorit marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Gjithsesi shohim egzaktësisht shkrimin që shoqëron. Mimozat e Stalingradit të Ilir Metës, analiza, armët politike të ish presidentit nuk kanë fishek. Si po tenton të rilind dyshja Berisha Meta me 4 dosje në SPAK. Yuri Kim, nuk lëkundemi për mbështetjen e sovranitetit të popullit shqiptar. Viti 1970, relacionin sekret për ambasadën në Algjer, gaqo është i dhënë pas interesit personal dërgon veshje. Gazeta publikon disa dokumente arkivore me siglën sekret të nxjera nga arkivi qëndror i shtetit. Këtë rubrik gjithmonë e gjeni në faqet 10-11 pra në gazetën Tema. Sot vendimi për ish kryebashkiakun në Lushnjës, prokuroria kërkoi 3 vjet e 4 muaj burg, pra përfatos tushen. Rubrika e përditshme Antena Brenda Familjes muli porosin në grupet e WhatsAppit për të mbrojtur lirin. U gjeti pa jetë në Tiranë, zbardhet shkaku i vdekjes së biznesmenit polak. Me robazë shkruan,
për zotërit e sigurimit që janë uzurpatorët e demokracisë në Shqipëri. Nuk dua të debatoj me ata që vënë u dyshim faktin që Ilir Meta është opinioni plot në faqen 8. Shkrim i radhës nga Spartak Njela. Koha e Shqipërisë erdhi, Amerika filloi goditjen, prisni rruthen e dytë për Berishën. Në Shqipëri tani, shkruan avokat Njela. Dje, pas denoncimit të spionis Meta, nisi të shfaqet me fakte fillimi fundit të një gjëme të gjatë historike kombëtare e cila ka qënë e shtrirë. Dhe nga Agron Gjek Markaj, befasit e babos dhe lamtumira për Tigrushin. Babo nuk doja, kurse si nuk doja, po rigjat e shumëtat kolegve, andeje këtej, ma thyen zemrën dhe betimin. Majko me shenja, jepit shpret, damo me sy, nëzito, hëtë keqen, tao me zë, faqe 9 mund lezonet këtë opinion, pra nga Gron Gjek Markaj, babo i drejtohet pra kryeministrit Rama. Ndoshta e ka edhe për ndryshimin e qeverisë. Gjithsesi, plot mund të lexoni edhe në Brëndësi, kush dëshiron, ne përfundojmë numrin e kësaj të premteje në gazetën Tema, vjojmë me gazetën Shqiptare. Jemi me gazetën Shqiptare në këto momente, ndalemi në zhvillimin kryesor, që ka të bëjë pra edhe me ditën e shënuar, që ishte ditë e djeshme, pra 28 koriku, eksaktësisht 100 vjetori marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Juri Kim uron Shqip për 100 vjetorin pishtari i shenjt u përcol në Breza. Një shekull nga vendosja marrëdhënieve Shqipëri-SBA, Joe Biden uron Shqiptarët. Ambasadori e Shtetet e Bashkuarat Amerikës në koncertin në sheshin Skënderbej. Gjithmonë bashk, gjithmonë përpara, flaka u mbajt e ndezur nga popujt tan gjatë komunizmit. Shohim pra edhe fotot, ambasadorja Juri Kim në një aktivitet para ditën e djeshme në shesh dhe presidenti amerikan Joe Biden. Opinionet e ditës nga ndryqim kula mund të lexoni, Amerika si fanari shpresës në kohën e diktaturës komuniste. Faleminderit SBA, është ajo që shkruan Fatos Çoçoli, eksperti ekonomisë. Eci mëtej, shefi i antikontrabandës, letra për Gent Gazhelin, porti Durrësit është hanë me porta të shqyra. Zbulohet skandali në pikat doganore, denoncimi me shkres informuese, grupet e antikontrabandës marrin 15 deri në 20.000 euro në javë. Arestimi dhe dënimi, GKKO i sekuestroi pasurit, kush është biznesmeni Anton Gjinaj i dënuar me 8.9 vite burg për trafik droge. Çmimet e larta, kriza prek tregtin, por jo udhëtimet, bie tregtia e mallrave, rritet numri pasagjerëve në porte, trefishohet në aeroporte. Si të aplikoni ishtë për ndjekurit lista e re me emrat e përfituesve, dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarëve për Tiranën. Berisha, Rama do të vjedhë 4 deri në 5 miliard me një arab. Kryetari Partisë Demokratike nuk u ndahet akuzave për ballukun, mobilim zyre 200.000 euro. Ka ndërmend Dubai City, japse po ja merë kepin e stilës Butrintit. Përfundojmë edhe gazetën Shqiptare, e vjojmë pasi një shtypit me gazetën Dita. Gazeta Dita është e radhës, e kemi edhe këtë përditshme në ekran, edhe shohim me detaje të paktë materiale që pasirohen në faqen e parë. Intervist geopolitik Milo Djukanovic. Rajoni e tashmja dhe e ardhmja e ti, si pas presidentit të Mali të zi. Analiza për Balkanin e hapur, rolin Amerikan dhe situatën në Europë. Çfarë mendon Djukanovic për lëvizin e fundit kryeministrit Abazovic drejt kishës serbe? Pse mendon që nëse Balkani hapur do ketë sukses, e ardhmja e rajonit do tjetë lufta dhe gjenocidet e reja? Më analizonit plot në faqe 2-3 pra këtë intervist që ka të bëjë
me geopolitikën mbi gjithë Ballkanin në perëndimor të presidentit Mali të Zi, Milo Djukanovic. Vrasja e Sajmir Jakut, gjykata lënë burg killerin e akuzuar Keqi refuzon bashkëpunimin. Dy bazat e armatimeve, prokuroria kërkon analiza ADN-je për ish specialin Ereneas. Kriteret dhe kuotat, guida e aplikimit për maturantët që duan të ndjekin mjekësin, mund të mësoni dhe tarifat për vitin 2022. Dhe së fundmi, kablogramet sekrete amerikane të 73-shit, Mehmet Shehu ndalohet në Paris. 100 vjetori marrëdhënieve Shqipëri-SBA, shkresat konfidenciale të viteve 70, si e kërkonte me ngulm Washingtoni rilidhjen e marrëdhënieve. Dhe nga gazeta Adida, do të kalojmë tek Panorama Sport. Në këto moment, gjithë do të marrim zhvillimet sportive. Vëmendja është tek skuadra shqiptare në Kupën e Evropës, por fatkeqësisht dje të treja janë eliminuar. Gjithsesi, këto zhvillime i marrim pra nëpërmjet Panorama Sport, të cilën ne kemi në ekran. Kapitullim pa kushte në Europë. Pra e shohim, kapitullim pa kushte në Europë. Pasqyra e futbolit tonë në kriz, Tirana, Vllaznia dhe Laçi eliminohen nga Liga e Konferencës, egzaktësisht nga turi dytë i Ligës e Konferencës, që është edhe kompeticioni tretë për nga rëndësia. Në këtë foto të madhe që shohim në ekran, është një çast nga ndeshja e dieshme në Elbasan mes Laçit dhe Petrokub Hinçesti. Pra Liga e Konferencës dje, Universitatea Krajova Vllaznia 3-0 për Umunët, cilët avancojnë më tej, Vllaznia eliminohet. Laçi, Petrokub Hinçesti 1-4 në Elbasan, kalojnë më tej Moldavët, Laçi eliminohet po ashtu. Zrinski Mostar Tirana 3-2 eliminohet Tirana, kalon Zrinski i Bosnjë-Hercegovinës. Shkëndija e Tetovës Valmiera 3-1, ka avancuar Shkëndija e Tetovës, e vetëm skuadër shqiptare që ka kaluar turin mbrëmjen e dieshme. Drita e Gjilanit, Antwerp i Belgjikës, 0-2, eliminohet Drita, kalojnë Belgët. Shfryn shpëtim duro, treneri Laçit, humbje turpshme, u shpërfytyruam. Mirel Josa, treneri Vllaznis, ka deklaruar, u mërzita, goli dytë në nëzori e shloje. Shehi përqafoi lojtarët, ja prapa skenat pas eliminimit, pra Orges Shehi, treneri Tiranës. Klubet shqiptare humbën 1 milion euro të ardhura, pra sepse mundi kishin siguruar nëse avansonin më tej. Skënder Gega, Kuksit i duhen blerje, Mala i mirëpritur. Trajneri analizon situatën të veriorët, Mercatoja ende nuk është mbyllur për ne. Analiza Partizani i ri, më pak euro dhe gola se sa i vjetri. Kategorie parë, goditje dyshe Dinamos, Vinë, Ymeri dhe Almuça. Shumë zhvillime nga futbolli europian, me ndeshjet miqësore apo edhe Mercaton, më së shumti Milan do vetëm djalin De Ketelaer ul rrogën. Bëhet fjalë para për një futbollist belg që Milani po e kërkon me ngulm. Juventus, kaos për Pogban, rrezikon edhe botërorin. Inter, Marota e Inzaghi, kujdes Juven, por duam yllin e dytë. Speciale, Reali dhe Barça, 850 milion humbje nga Mercato janë 10 vite. Portugezi, Ronaldo, Atletico, nesër takimi final me Madrilenët. Ishte gjithçka dhe në Panorama Sport, dhe kjo ishte gjithë pasqyrë shtypit për ditën e sotme.